Është kënaqësi e veçantë sa të drejtohem në emër të Ministrisë së Shëndetësisë në këtë ditë, në ditën 1 dhjetor, ku po bashkohemi për të shënuar ditën botërore të HIV-it, një ditë reflektimi, ndërgjegjësimi dhe angazhimi për të ftuar HIV-in. Kjo është një mundësi për të përkujtuar gjithë ata që kanë humbur këtë betejë në këtë virus të HIV-it dhe për të mbështetur gjithë ata që jetojnë me HIV dhe për të forcuar përpjekjet tona për të parandaluar përhapjen e këtij virusi. Përballja me HIV-in mbetet një sfidë globale, jo vetëm në vendin tonë, por sfidë edhe për shtete tjera në mbar botën. Në këtë ditë dua të rithekësoj përkushtimin e Ministrisë së Shëndetësisë për të përforcuar sistemin tonë shëndetësor, për të siguruar që shërbimet e testimit, trajtimit dhe të kujdesit për HIV-in të jenë të qasshme për gjithë. Ne jemi të vendosur të bashkëpunojmë ngushtë me organizatat vendase dhe ndërkombëtare për të përmbushur qëllimet globale duke përfshirë eliminimin e transmetimit HIV-it dhe sigurimin e një cilësie më të mirë të jetës për ata që jetojnë me këtë virus. 3 prioritetet kryesore mbeten që udhëheqin punën tonë. Së pari, përdorimi i informacionit sakt dhe edukimi për të parandaluar transmetimin e HIV-it. Së dyti, përmirësimi i shërbimeve shëndetësore për diagnostikim të hershëm dhe trajtim efektiv. Dhe e treta, po jo më pak e rëndësishme, se këto dy të parat, luftimi i stigmes dhe diskriminimin ndaj atyre që jetojnë me HIV. Këto prioritete kërkojnë një angazhim jo vetëm të Ministrisë së Shëndetësisë, por një angazhim të përbashkët me gjithë juve, me sektorët të shoqërisë, me qeverinë, me organizatat jo qeveritare, sektorin privat, por mbi të gjitha një bashkëpunim të ngushtë me qytetarët tanë. Në fillim të vitit 2024 e dini sepse kemi mbajtur një tryezë të ngjashme vitin e kaluar, kemi filluar dhe në vazhdimsi të vitit 2025 po vazhdon Ministria e Shëndetësisë me implementimin dhe funksionalizimin me sukses të sistemit të digitalizimit për mbikëqyrjen e sëmundjeve ngjitse, që tashmë është i njohur SMSN-ja me shkurtesën e saj. Një nismë e rëndësishme për përmirësimin e mbikëqyrjes dhe kontrollit të sëmundjeve ngjitse. Ky sistem i kohës, sistem modern, po ofron mundësinë për mbledhjen dhe analizimin e të dhënave në kohë reale, një element që është jashtëzakonisht i rëndësishëm për luftën ndaj kësaj sëmundje ngjitse. Të dhëna sigurisht kanë me u prezentu gjatë tryezës dhe nuk do t'ju ngarkoj me dhënat e tilla, po të shohim se kemi përparim në këtë drejtim me rastin e raportimit të sëmundjeve dhe raportimin dhe konfirmimin e rasteve që janë HIV pozitiv. Në fillim të vitit 2026, Ministria e Shëndetësisë e ka filluar pilotimin, do të fillon pilotimin e shpërndarjes së terapisë së prepit në institucionet e kujdesit parësor shëndetësor, aktivitet ky i cili ka rrjedhur nga një nismë për hulumtim për hartimin dhe miratimin e PSO-s për shpërndarjen e prepit në kujdesin parësor shëndetësor, e cila tashmë është e aprovuar. Dhe kjo do t'i hapë një rrugë parandalimit dhe përhapjes së HIV-it, sidomos në grupet me rrezik të lartë, por jo vetëm. Raportimi në kohë reale është një element thelbësor për siguruar që institucionet shëndetësore të reagojnë menjëherë ndaj rasteve të tilla dhe shpërthimeve epidemiologjike që mund të jenë të mundshme. Vetëm nëpërmjet këtij sistemi të digitalizimit mund të arrihet që të kemi nivel të efikasitetit dhe informacionet për rastet të reja, trajtimi dhe monitorimi tyre të jetë në kohë reale. Në këtë ditë botërore të HIV-it bëjmë thirrje për angazhim të gjithë profesionistëve shëndetësor. Në radhë të parë, për përdorimin e sistemit të SMSN-s nga profesionistët shëndetësor, që mbetet një element kyç dhe thelbësor për përmirësimin e shëndetit publik, dhe të jenë pjesë e përpjekjeve e kësaj përpjekje të informohen, të ndihmojnë në thyrjen e paragjykimeve dhe të përhapin mesazhin e solidaritetit dhe të përfshirjes, që do kontribuoj si aktivitet në uljen e stigmes. Lufta kundër HIV-it nuk është vetëm mision individual, por është një përgjegjësi e gjithë neve, jo vetëm neve që jemi në këtë tryezë dhe para kësaj tryeze, por gjithë profesionistëve shëndetësor në tërë sistemin shëndetësor. Faleminderit për mbështetjen dhe angazhimin të gjithë atyre që deri më tani kanë punuar të fushë dhe vazhdojnë të punojnë në këtë drejtim dhe le të vazhdojnë përpara. Të udhëhequr nga shpresa, nga vendosmëria,
drejt një bote të lirë nga HIV-si. Faleminderit. Faleminderit shumë, doktoresh Merita. Dita botërore e HIV-AIDS shërben gjithmonë për të na rikujtuar rrugtimin e gjatë që nga momenti i identifikimit të shkaktarit të HIV-AIDS-it, aso kohë diagnozës së tmerrshme për një vdekje të sigurt, e deri te përparimet e ndryshme shkencore në të cilat është lehtësuar jeta e personave të infektuar me HIV dhe garantohet një jetë e mirë, e deri te përparimet tjera të cilat na japin shumë shpresë për parandalim edhe për një jetë të mirë për personat të cilët e kanë këtë smundje. Megjithatë, viti 2025 ka qenë kritik sa i përket përgjigjes globale për HIV-AIDS-in, sepse në Kosovë po dhe në të gjitha vendet tjera të botës është bërë kufizimi i fondeve, me të cilat është rrezikuar përparimi për kontrollin e kësaj smundje, gjithsesi arritja e synimit të asaj që është planifikuar deri në vitin 2030. Prandaj, shumë njerëz po përballen me rreziqe edhe me cenueshmëri për të drejtat që i kanë për shëndet dhe për dinjitet. Prandaj nevojitet prioritizimi edhe integrimi i shërbimeve. Sa i përket kësaj, u përmend nga Ministria e Shëndetësisë vetëm janë bërë përpjekjet për inkuadrim të shërbimeve për testim të HIV-it e më vonë edhe të terapisë parandaluese që do të bëhen në kujdesin parsor në shëndetësor. Dhe ky është një hap i mirë, sepse kujdesi parsor është më i afërt për qytetarin, qytetari ka qasje të shpejtë, të lehtë dhe pa pagesë në këto shërbime. Gjithashtu, kjo adreson edhe sfidën e përballimit me pabarazi, siç e dini, këto terapi të cilat janë pa pagesë, edhe testimet janë pa pagesë, ndihmojnë që mos të kemi pengesa të këtyre llojeve sa i përket pabarazisë, por ende mbetet sfida e dinjitetit dhe jetës normale apo dinjitoze në shoqëri. Po ashtu, sikur që ka zhvillime në botë, edhe tek ne përqafimi i inovacionit është me rëndësi, sepse çdo herë dalin terapi të reja, të cilat janë shumë shpresdhënëse, përfshirë edhe diskutimet rreth terapive të cilat ndoshta do të jepen vetëm 2 herë në vit në të ardhmen. Kryesorja që u përmend edhe më herët është bashkëpunimi, sepse smundje si kjo nuk mund të trajtohet vetëm nga punëtorët shëndetësor, janë të gjithë mekanizmat të tjerë, prej atyre politikbërësve, prej shërbimeve në komunitet, OJQ-ve, institucioneve vetë punëtorëve shëndetësor, edhe mediave të cilat e përqojnë mesazhin, në mënyrë që të gjithë së bashku të mund të adresojmë së pari parandalimin si element kryesor, e pastaj edhe trajtimin nga kjo sëmundje. Prandaj, vetëm së bashku mund t'i kapërcejmë sfidat dhe të transformojmë përgjigjen ndaj AIDS-it. Kolegët e mi nga IKSHPK-ja më vonë do të bëjnë prezentime, por unë vetëm dëshiroj ta theksoj që roli i IKSHPK-s qëndron në identifikimin e shkaktarit të smundjes, sepse ne i kemi laboratoret referente, pastaj është në regjistrimin e këtyre dhënave në sistemin SMSN, analiza e dhënave dhe rekomandimi i politikave të ndryshme të nevojshme për të adresuar problemi, dhe së fundi edukimin shëndetësor, i cili nuk zhvillohet vetëm në këtë ditë apo rreth kësaj dite, por vazhdon gjatë tërë vitit në për të gjitha strukturat në Kosovë, e që zhvillohet nga Departamenti i Mjekësisë Sociale. Edhe një herë ju falenderoj të gjithëve për bashkëpunimin dhe për gatishmërinë që të shënojmë këtë ditë e të vetëdijsojmë edhe një herë rëndësinë e kësaj sëmundje. Ju falenderit. Tema globale e këtij viti tek kalimi sfidave, transformimi, reagimi ndaj SIDA-s, na kujton se përpanimi nuk është i garantuar dhe se përgjigja ndaj HIV-it kërkon vendosmëri, bashkëpunim dhe lidership të qëndrueshëm. HIV mbetet një problem global i shëndetit publik, duke marrë mbi 44 milion jetë deri më sot. Në transmetim që vazhdon në çdo vend, ndërsa në fund të vitit 2024 rreth 14.8 milion njerëz jetonin me HIV, shumica në rajonin afrikan. Dhe vetëm gjatë vitit 2024 rreth 630.000 persona humbën jetën nga shkaqet e lidhura me HIV, ndërsa 1.3 milion të tjerë u infektuan. Përparimi në parandalimin e HIV-it është qelësi për një barrel të lirë nga SIDA. Pas punimeve mjekësore dhe politikave të reja, opsionet e parandalimit janë zgjeruar dhe gjithnjë më shumë vende po integrojnë ato në sistemin shëndetësor nacional. Megjithatë, shkurtimet e mëdha të fondeve kanë goditur
rënd programet e parandalimit duke lënë miliona njerëz pa qasje në gjaqe jetike dhe duke rritur rrezikun e infeksioneve të reja, veçanërisht tek vajzat dhe gratë e reja. Për të ruajtur përbanimin, nevojitet leadershipit fort nacional, financimi qëndrueshëm dhe politika që ndrojnë të drejtat e njeriut. Përfshirë heqjen e qasjeve diskriminuese, luftimin e pabarazisë gjinore dhe integrimin e shërbimeve të hedh në kujdesin për shëndetin seksual dhe riproduktiv. Në Kosovë unë FBA ka përgatitur aktivitete të shumta në fushën e parandalimit të HIV-it që nga viti 1999, duke punuar me qindra mira të rinj brenda dhe jashtë shkollave, duke i pajisur ata me njohuri të domosdoshme për të ruajtur shëndetin e tyre nga HIV, IST dhe sjellje të rrezikshme për shëndetin, përfshirë parandalimin e dhunës në bazë gjinore. Deri në vitin 2015 kemi dhuruar me miliona kondoma për Ministrinë e Shëndetësisë për të shpërndarë te popullata falas përmes kujdesit parësor shëndetësor. Sot ne akoma vazhdojmë të përkrojmë OECK që përmes marketingut social të rinj të kenë qasje të lehtë me kondomet mashkullor falas në për aktivitetet të rinje si dhe me një çmim të vëllëçëm në përbanatore, kioshe, markete apo në disa vende në automata për blerje me kondomet përmes vetshërbimit. Ashtu në partneritet me Ministrinë e Shëndetësisë që kur në FBA ndodhi në Kosovë vitin 1999, kemi punuar së bashku në hulumtime të ndryshme që lidhen me HIV dhe të rinj, si dhe në hartimin e dokumentit strategjike për parandalimin dhe përgjigjen ndaj HIV në Kosovë. Përfshirë zhvillimin e udhëheqësve, protokolle si dhe ngritjen e kapacitetit të punëtorëve shëndetësor. Përfund po e përsëris se Fondi për Popullsi Kombëve të Bashkuara unë FBA qëndron i përkushtuar që së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, institucionet shëndetësore relevante, punëtorët shëndetësor, shoqërinë civile të vazhdojë punën për të forcuar parandalimin dhe shërbimet e nevojshme për ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit të rinjve dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës, ku asnjë i ri apo e re nuk infektohet nga HIV për shkak të mungesës së informacionit, ku asnjë njeri nuk përballet me turp apo paragjykim, duke kërkuar testim, trajtim ose mbështetje, ku të drejtat dhe shëndeti riprodhues të respektohen dhe të ndrohen. Kështu ne do të kontribuojmë në arritjen e objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm, veçanërisht artikli 3.3, që synon të jap fond epidemisë së HIV deri në vitin 2030 dhe deri në vitin 2025 kërkon që 95% e personave që jetojnë me HIV të jenë të diagnostifikuar, 95% e tyre të marrin trajtim antiretroviral dhe 95% atyre në trajtim të arrijnë ngarkesë virale të shpirtit, që shëndetin e tyre dhe për shëndetin e tyre dhe për të reduktuar transmetimin e mëtejshëm të HIV. Të veprojmë së bashku për të realizuar një të ardhme pas SIDA për të gjithë.